me Bonesë, vetëm momentet para fillimit të misionit, nuk e dia ka pasur mundësi të krijoj të marrë informacione më shumë. Laçi, çfarë po ndodh? Mi mbroma Blendi. Ka pak minuta që është rindezur dhe njëherë protesta këtu në Unazën e Re. Me 10 banorë janë këndalë në rrugë dhe për protestojnë për ditën e 12. 10 nuk po shohën dritan, ty po shoh më shumë. Për disa ditësh. Po. Po sonde pak, në fakt është le të themi se që është një protestë më pak njerëz. Kjo edhe për një fakt, domosdoshmë sepse një pjesë e mirë domosdoshmë e protestuesve janë shoqëruar në komisariat. Sipas informacioneve të mia, kanë bllokuar sërish rrugën, ka pasur 3 shoqëruar. Kanë bllokuar sërish rrugën? Po, kanë bllokuar sërish rrugën nga